Jemi në pjesën e dytë të emisionit dhe si që thash dhe në pjesën e parë, me mua është Zoti Kujtim Qashku, një ikonë e kinematografisë. Ne kemi filluar, unë dua ta them në këtë mënyrë, pasi besoj që jeni vërtet i tillë, di që nuk e keni shumë qejf këtë titull. Megjithatë, ne në pjesën e parë folëm pak për rrugtimin tuaj personal, që në vitet e universitetit, po tashme ju do doja të qëndroja tek fakti i forumit që keni ndërtuar bashkë me disa të tjerë për të drejtat e njerëzve, me disa intelektual të tjerë. Jeni pjesëtar dhe nga kinematografia keni kaluar tek të drejtat të njerëzve, sidomos me filmin që keni pas bër atëre Kolonel Bunker. Shumë herë keni kaluar dhe nga në përburgje për të takuar njerëzit. Gjithë ky udhtim, sa i vlefshëm është për ju dhe pse me të drejtat e njerëzve tani? Jo, edhe nuk është tani, në fakt është e habitshme. Un kam një gjë të mrekullueshme në familjen time, sepse në fakt baba im ka qenë një komunist, edhe ka qenë njëri i ndershëm, do edhe nuk kam trashëguar prej tij këtë atë integritetin, dhe mendoj që është dhurata e mirë që e çmoi tërkohën, dhe pse ai nuk është gjallë. Dhe nga mamaja ime kam trashëguar një element tjetër të lotëve të saj, e cila vinde nga situash si kur qante shpirti saj, sepse ishte antikomuniste. Dhe duke qenë antikomuniste, ajo jetoj me baban tim, ishin të dy të dashuruar, edhe bën fëmi dhe i shpia jo ishe vërtet plot dritë, dhe pse dy njerës kishin kodet të ndryshme, no? Dhe pse dashuruar një tjetin për të shfaqur konceptet saktuara për jetën. Kështu që në fakt, pjesa e mamas time do me të nuk burgosën, di që në përburgje u përshkatuan, kështu që ka pas shumë historira të ndryshme që në fakt, po të mendosh përveç dhimbjes që të njerëzve që vuajtën edhe kaluan në për këto ferret e asaj kohe, po nga në tjetër, unë që shpesher dhe atë gjën që është tragike, kthej në një element që më jep mua mundësinë që të perceptoja që në voglinë time, të pyesja mamën time pse qan, dhe gradualisht të kuptoja në mënyrë shumë graduale që ajo qante sepse nuk kishe mundësi, domethënë, të shkonte tek njerëzit të cilët apo jo ishin nëpër këto tortura, të themi. Dhe kështu që vetvetiu që atë ngriti që në atë kohë një lloj pikpyetje të caktuar, jo vetëm ndaj regjimit, ndaj shumë gjërave marrëdhënieve që kanë njerëzit me njëri tjetrin, do të thënë gati më dha një sy tjetër për të parë botën, mund të them. Kështu që këtë e quaj një dhuratë të çmuar të jetës time. Pra nuk erdhi rastësisht, dua të them që në një ditë bukur në lëvizjet e 90-s, dhe pse ishim domethënë tre persona që u bashkuam me studentët në atë kohë, pas kishte plot të tjerë, ishte një popullat e tërë, por dua të them në atë ditë të përleshjeve të para që u bën ku ishte Zoti Berisha dhe Besnik Mustafaj dhe unë, më pas do me thënë, pas që të dy kolegët morën drejtimin për të themeluar një parti politike, nësa tek una i kushtrimi mamas më qoj më tepër tek këto që unë i quaj të drejtat e njeriut, dhe kështu që patëm kontakt që në atë zanafil me Amnesty International, dhe akoma ishin në përburgje një pjesë e madhe të burgosëve politikë, dhe patëm fatin sepse kur morëm kontakt me Amnesty International, ato në dhanë gjithë listat e të burgosëve politikë dhe vëndodhjet e tyre, ato kishin një informacion të sakt për çdo gjë që do me thënë ekzistonte në Shqipëri, kështu që procedura u bë shumë më e lehtë për të trokitur në për këto burgje dhe për të marrë kontaktet e para me njerëzit të cilët do me të ishin në burgjet akoma do me të mbeteshin në burgjet komuniste, sepse duhet themi që deri në mars 92-shit, pra kur filluan pjesa më e madhe të lëroheshin, një pjesë e madhe, unë po flasë për vitin 90, 91, 92, deri sa do me të dhe këshu që për fat do me të kam patur në vazhdim një në marrëdhënie një pjesë madhe të tyre, kështu që gjithmonë, madje edhe kur krijuam forumin, kishte një pjesë, ishin personalitete pse jo, në kuptimin e fushave të caktuara, qofshin shoqërore, qofshin artistike, por dhe gjysma
e njerëzve që ishin në forum në atë kohë, ishin njerëz sa po kishin dalë nga burgo, përse disa që kishin patur një jetë të tillë. Kështu që vazhdoj kjo, derisa doveten edhe gjithsot, sot e gjithë ditën, doveten jam në Komitetin Shqiptar të Helsinkit, kemi një aktivitet intensiv për fushat të ndryshme, aktualitetet, sigurisht përqendruar me prioritet të reformën në drejtësi. Kështu që do të them nuk është asgjë rastësore, dua të them. Ka qenë gjithçka e lidhur. Më erdhi në mënyrë krejtësisht të vullnetshme që të krijoja brenda në Akademinë e Filmit Marubi dhe Festivalin Ndërkombëtar Drejtave të Njerëzit, i cili do të them tani bën 14 vjet që ekziston. Ne selektojmë filma nga gjithë bota dhe ajo që më ndodh, kryesisht tani marrim filma të cilat janë të cenzuruara nëpër vendet e tyre. Neve jemi në të njëjtën kohë njerëz, ftojmë njerëz të cilët jeta e tyre është vënë në rrezik. Dhe kështu nga një vend që dikur cenzuronim gjithçka që vinte nga bota, jemi kthyer në një vend që sjellim njerëz, sjellim njerëz të cilët jetën e tyre e kanë rrezik dhe veprat e tyre janë të cenzuruar. Dhe këtu unë e quaj një sukses në një farë mënyrë për vendin tonë, sepse ka krijuar, domethënë qoftë edhe e kuptoj në nivelet e drejtës njerëzit, kuptoj statet në cilat jemi, por që krijojnë dritare të mundshme për disa njerëz të cilët vërtet kanë vënë jetën e tyre në rrezik për të ardhur dhe për të shfaqur veprat e tyre në një vend sikurse është Shqipëria. Profesor, për sa i përket ju keni qenë keni ngritur zërin edhe për plagjaturën, për piraterinë. Keni kërkuar think tank të dua me dy fjalë të shpjegojmë çfarë keni kërkuar ju pasi pirateria dhe plagjatura ekziston në art në Shqipëri në mënyrë është një fenomen shumë i keq që po ekziston. Ju çfarë kërkuat? Pra edhe një herë dobim diferencën. Do të kemi plagjaturë dhe piraterinë. Në qoftë se flasim për plagjaturë, do vetëm më tepër ajo që shpesh quhet në botën anglosaksone how to look like. Look like do të thotë si të gjithkohon, do të thënë ti do që të dhe deri në një pikë caktuar je ti dhe pastaj si je më ti, do të thënë efektivisht në gjithë një pjesë e madhe e që shndron një shoqëri në një shoqëri, sigurisht se ne jemi sot një shoqëri entertainment, do të thënë, është një lloj forme e cila prodhon disa programe të caktuara dhe ti detyrimisht nuk bën gjë tjetër vetëm se e copy paste tyre. Pra, çfarë të bën kjo? Në një fakt të krijon një sukses aty brathyshëm, po të ka mbytur forcën kreative tënde. Do të thënë, kjo është një rrezik shumë i madh i plagjatura. Kur flasim për këtë pse, flasim për plagjatura në rang të gjerë, do të thënë, janë gjëra të shablone që merren, vijnë qoftë në fushat e letrave, në fushat e arteve, në fushat, kështu që duhet patjetër, domethënë kjo kërkon një më tepër tregon një shoqëri që ka të them të përdor termin impotencë kreative, dhe kështu që sa më shumë ajo do zhytet në këtë gjë, aq më shumë do t'ja zbej vetes fuqinë kreative dhe vizionare. Nga ana tjetër pirateria, sepse ne kemi të gjitha ligjet në fuqi sot, të cilat e ndëshkojnë penalisht, do me thënë, piraterinë. Po të shikoni, do me thënë, ne kemi 68 televizione që rrinë në qarkullojnë në për Shqipëri, e cila nga mëngjesi deri në darkë shfaqin filmat që piratojnë filmat. Dhe kjo vetë vetë ju, do me thënë, është një gjë nga të themi që tregon që nuk funksionojnë në të njëjtën kohë ato strukturat të cilat janë të destinuara për zbatuar ligjin, dhe në këtë rast mund të them që nga filluar nga Qendra Kombëtare e Kinematografisë, e cila gjithë pronën që ka të bëjë me trashëgiminë përpara viteve 90 e kanë administrim, dhe jemi akoma në revolucionin kulturor kinez, ku nuk njihen autorët dhe kur thojmë autorët për të bërë kontrata individuale, prandaj quhen autor, se do të thotë duhet mbyllin kontrata individuale për çdo lloj imazhi, për çdo lloj zëri, për çdo lloj figure që përdoret sot nga këto rrjete televizive. Por nuk janë vetëm kaq, janë gjithë programet të cilat janë sot në portale, në YouTube, ka ndodhur që një pjesë e madhe duke bërë claim, domethënë duke stopuar në YouTube, nuk e di, po mund të jenë deri tani 28 claim që kemi bërë, janë stopuar në disa vende, qofshi në qytete që të ndryshme këto YouTube-et e disa piratëve të kësaj natyre, të cilat në një farë mënyre pasi YouTube-i ka bërë bllokimin e tyre dhe janë drejtuar drejt nesh që ti zhbllokojmë, duke menduar që nuk do shfaqin gjën ton, duke menduar se ne interesoheshim thjesht për filmat që kishin lidhje me mua, por nuk është as pak kjo, claim-i ka qenë domethën që të ndalojë një herë mirë, sepse ligjet shqiptare ndalojnë gjë tjetër. Ashtu sikurse mendoj, marrëzia që bëhet me televizionet që marrin një
të themi skenë për t'ilustruar dhe për të bërë groteskun me politikën shqiptare në parlament, marrë një copë nga një film dhe fillojnë të themi deda ke shtylla dhe pastaj o do jetë një reklam ose do jetë një njëri tjetër deputeti që grindet atje dhe kthejnë këtë, pra dy fish penal, dy fish për të dënuar penalisht, një njërë që është piratuar dhe dyta që është ndryshuar kuptimi veprës. Do vetëm këto gjërat mendojnë duhet vijen qoftë nga ministria e arsimit që ka krijuar strukturën për kace, madje ju e dini që për filmat amerikan është FBI direkt, i cili në çdo film që qarkullon apo jo thot jep warning, do thot kujdesin, sepse kjo është penalisht e ndënuar dhe FBI është në absolutisht në ndëshkim të saj. Dhe shpresojmë që kjo thirrje që keni bërë të vihet në funksion në çdo fushë të artit. Unë dua t'ju falenderoj, do doja shumë të vazhdonim këtë bisedë në një moment të dytë. Jeni mirë se ardhu. Faleminderit që ishit këtu me mua dhe do ju ftoj të ndiqni një insert pasi janë disa të rinj që shfaqin filma në dobi të komunitetit, bëjnë dhe disa aktivitete. Kështu që unë juftoj dhe ju të dashur televizionistë të ndiqni insertin dhe pas pak rikthehemi në studio.